Reforma në drejtësi ndërmarrë nga klasa politike shqiptare në presionin e faktorit ndërkombëtar, pas diskutimeve dhe analizës së ekspertëve, pritet t'i kalojë sferës politike. Krerët më të lartë të mazhorancës, midis tyre kryeministri Rama dhe kryeparlamentari Ilir Meta, kanë diskutuar për mbajtjen e një tryeze midis palëve politike. Në një prononcim për mediat pas takimit me kreun e ekzekutivit, Meta theksoi se diskutimi politik është një proces që vjen natyrshëm pas shqyrtimit të reformës nga ana ekspertëve. Ndërsa i bëri apel Partisë Demokratike që të rikthejë ekspertët e saj në Komisionin e Reformës në Drejtësi. Ekspertët e Partisë Demokratike kanë bërë një punë për të përshëndetur. Na vjen keq edhe prandaj Gjerastin të kërkoj edhe një herë që të rikthehen në tryezën e ekspertëve vendas dhe ndërkombëtar të mos vetë përjashtohen për një çështje apo për disa çështje të caktuara, ta ruajm të frym bashkëpunimin në rekomandimet e Komisionit të Venecias dhe në fund fare patjetër që do të shkohet drejt Komisionit parlamentar të posaçëm për këtë reformë ku natyrisht të gjithë do të kenë mundësinë dhe të drejtën të shprehin opinionet e tyre. Nga ana e tij, kryeministri Rama nuk preferoi të komentonte për këtë çështje, duke i u drejtuar më një herë zyrave të presidencës për t'u takuar me kreun e shtetit Bujar Nishani. Opozita i është përgjigjur apelit të mazhorancës përmes kreut të saj Lulzim Basha, duke thënë se përfaqësuesit e qeverisë po i shmangen rekomandimeve të Komisionit të Venecias dhe sipas tij, kjo nuk prodhon asnjë produkt konsensual për realizimin e plotë të reformës në drejtësi. We'll be right back.